Vllaznia është duke dhënë gradualisht fund përgatitjeve për ndeshjen e rradhës së qytetëluaj të shtunën në orën 13:30 në gjirokastrin e luftëtarit, pavarësisht kushteve atmosferike tashmë nuk janë shumë të përshtatshme. Stafi teknik po mundohet të zbatojë programin servitor dhe nga ana tjetër sytën kthyen nga infermeria. Kjo nga që tre përletarët e këtij ekipi pikërisht mbrojtësi Gligorov dhe mesfushohet Krymi dhe Emerson kanë ndjerë shqetësime ditët e fundit dhe stafi mjekësor po i trajton në kujdes në mënyrë që të bëjë gati për sfidën e fundjavës, ndërsa në formacion mund të ketë dhe mungesa, teksa sigurt të paktën është ajo brazilian Tigor, por mund të ketë ndonjë tjetër ndërkohë në banki nuk do ketë mungesa. Trajneri Emir Sedjonuzi ka përfunduar pesullimin dy javë pa dhënë komision disiplinës dhe këtë herë drejt timonit të Kuqebluve nga vendqendrimi i tij zakonshëm. Megjithatë, të gjitha këto gjëra çojnë në përfundim, pavarësisht se kush do luajë në fushë dhe kush në bankin, Vllaznia duhet fitojë me çdo kusht këtë ndeshje dhe për ta lënë një herë më port fetes në renditje ekipin e luftëtarit, por kjo padyshim që nuk do të lehtë, sepse siç dihet gjirokastet në fazën e parë i patën marr barazim Kuqebluve brenda në Loro Boriçi.